Kjo është hipotetike, mbetemi tek Sali Berisha, sepse Sali Berisha me sot duket... Po ti politikisht ka, që duhet të thënë. Mirë, mbetemi pak, akome jemi në aspektin juridik, do shkojmë pas edhe në atë politik. Zoti Berisha ka thënë sot që nuk ka asnjë prov, asnjë dokument, që unë të kem kryer shkelje ligjore. A e besoj unë këta? Zakonisht, Zoti Berisha, në raport me mënyrën si e përfaqëson, ose si e relaton realitetin, ka ca deformime të vijushme. Mirë, kjo është në aspektin politik, thani. Jo, jo, edhe kjo është në aspektin atere, historik. Nëse do të marrim individin Berisha në raport me të vërtetën, ka gjithmonë një deformim. Çfarë disponon sot SPAK kundër Sali Berishës? Dëshmi. Vetëm dëshmi. Kryesisht dëshmi, pra ato që ne dimë nga mediat, se ne nuk kemi lexuar, ka përshtyp, unë s'e kam lexuar dosjen, jo dosjen e SPAK-ut. Se dosja e SPAK-ut një gjë, vendimi është tjetër gjë. Pra ka vetëm dëshmi, ka dëshmi, çfarë? Dëshmi nga Rezi apo Nardi që dëshmon që un kam kryer këtë veprim sepse më ka thënë drejtori im apo ministri i linjës apo që un ta afirmoj këtë vendim me qëllim që të ndryshoj ligjit dhe ligjit të shkojë në atë lloj mënyre që të përfitoj le të themi zoti Jamar Bërmalltezi. Por mos harrojmë një gjë. Vërtet këtu ekziston ai ligji, ligji 2006 që është bërë, domethënë për prona shtetërore të cilat pastaj mund të tjetërsoheshin. Por ka dy gjëra shumë të rëndësishme. E para, njëherë, pronat shtetërore nuk mund të tjetërsoheshin pa edhe një vendim të Këshillit Bashkiak, çka implikon indirekt edhe Këshillin Bashkiak të asaj kohe, që çuditërisht apo fatmirësisht drejtohet nga zoti Edi Rama, sepse ka qenë kryetar bashkie asaj kohe, dhe këtë e kam e për gjithë Shqipërinë. Dhe e dyta, nuk është as pak e vërtet fakti që kam dëgjuar gjatë gjithë kësaj periudhe kohore që ai ka qenë një ligj i posaçëm. Jo, nuk është e tillë. Ai ka qenë një ligj në të për të cilin kanë përfituar edhe ish-pronarët e tjerë në Republikën e Shqipërisë. Jo vetëm dhëndriti. Jo vetëm dhëndritia. Ky është fakt. Këtë e ka thënë disa herë zoti Berisha. Jo, nuk është se ka thënë Berisha, ky është fakt, po them domethënë. Kjo është shumë e thjeshtë. Mbrojtje ndaj vetes. E ka shumë të thjeshtë për të hetuar në lidhje mbi në bazë të këtij ligji. Kan përfituar ish pronarët e tjerë në Republikën e Shqipërisë? Po, apo jo? Unë besoj, jo unë besoj, unë e di që kanë përfituar. Se kur them unë besoj, do thotë që e vënë në relevancë dyshuese. Nuk kam dyshim që kanë përfituar. Dhe në këtë pikë pastaj, të provuarit që ky është një ligj me emrin Maltezi, si kundër ishte ligji Fusha për shembull, apo si kundër ishte ligji Prince Naratorët, bie katërsipërisht. Tani mbetet barra e provës, e mbyllares, se duhet të kuptojnë një gjë. Dhe kjo nuk është çështje procedurale apo le të themi akte avokatie, domethënë si të kapim njëri tjetrin. Barra e provës i ngelet SPAK-ut. Pikrisht, pra. Tu nuk po gjykoj, domethënë nuk është nevoja që zoti Berisha të provoj pa fajsinë e tij. Është e detyrueshme që SPAK-u të provoj fajsinë e zotit Berisha. Mirë. Atëre, dëshmia është një provë, zoti Kthupi? Është një nga provat, është një formë prove, nuk është një provë e cila ka vlerë të jashtëzakonshme në një proces penal. Do të thonë, dëshmia në procesin penal është një provë e rëndësishme, por është gjithmonë e parë në relacion me gjithë provat e tjera. Unë kam lexuar me shumë vëmendje vendimin që ka dalë në fillim fare, me cilin është caktuar masa e sigurimit të zotit Berisha. Dhe po të merrni të lexoni vendimin, vendimi do të ndarë në dy pjesë. Ka një pjesë kohore që referohet vitit 2006-2010, që është pjesa e cila lidhet me zotin Berisha, dhe është një pjesë që është pjesa vitit mbas vitit 2010-2014, që është pjesa që lidhet kryesisht me zotin Maltezi. Në pjesën e parë të vendimit që lidhet me aktet procedurale dhe veprimet që janë kryer në vitin 2006-2010, vjen re, unë po citoj dy ose tre momente që mendoj që janë më të rëndësishme. Dhe para punës është fakti që ka një ndryshim në ligj, dhe ka një ndryshim në ligj të iniciuar nga Këshilli i Ministrave. Dhe ka një ndryshim në ligj i cili më pas i shtrohet si procedurë për të zgjidhur nga Ministria e Mbrojtjes, që ishte në atë kohë dhe organi përgjegjës administrativisht për kompleksin Partizani. Ajo që ka ndodhur dhe që mendoj që është një nga pikat e nxehta të cilat SPAK-u do ta përdorë. Pra ka një ligj ndryshuar posaçërisht dhe qëllimisht? Kjo është për të provuar. Okej. Okay. Cilin SPAK-u e ngre bazuar mbi ngjarjet që ka ndodhur pas miratimit të ligjit. Pra ku kapet SPAK-u, le të themi, tek jo, kjo është ligj, tek ligj ndryshuar. Kjo është pika filluese. Okay. Ajo që është pika ashtu si e shikoj unë gjën, që është ndoshta më e rëndësishme në mënyrën se si SPAK-u e ka arsyetuar dyshimin deri tani në raport me zotin Berisha, është fakti që institucioni i kryeministrit nëpërmjet organit të antikorrupsionit, ka qenë së detyria antikorrupsionit në atë kohë, ka ushtruar presion të vazhdueshëm mbi Ministrinë e Mbrojtjes. Dhe drejtoria e antikorrupsionit e drejton të Ekeleda Libej. Jo, në atë kohë e drejton të Eurt Blyk Pash. Akoma? Po. Nuk ishte Eurt, nuk ishte Ekeledi. Kishte ikë Ekeledi në atë kohë. Kishte ikë Ekeledi, okej. Shpëtuam.
Mire, e di që e ke dëshirë ta përmendësh, por në rastin konkret nuk ka ndonjë. Thjesht për ta shtuar. Jo, jo, s'ka problem se. Gjithsesi. Është një nga faktet që spaku bën lidhje ndërmjet ligjit. Veprimtarisë të zhvilluar nga Këshilli i Ministrave për të ushtruar person mbi Ministrinë e Mbrojtjes dhe pastaj faktin që personi përgjegjës për Ministrinë e Mbrojtjes, i cili duhet bënte kalimin e pronësisë së sendit nga Ministrinë e Mbrojtjes tek pronarët aktual. U shkarkua dhe u zëvëndësua me qëllim që të bëjë kalimi i pronës. Dhe pastaj u ndoqën gjithë procedurat për kalimin i pronës. Do të thonë janë këto hapa, të cilët krijojnë dyshimin e arsyeshëm ose dyshimin e cilin SPAKU e ka bazuar pastaj gjithë pretendimin që kanë raport me ekzistencën e veprës penale. Dhe fakti është që lidhja ndërmjet zotit Maltezi dhe zotit Berisha, pavarësisht se është një lidhje familjare, produkti që ka ardhur nga gjithë ky veprimtari është një produkt nga i cili zoti Berisha në mënyrë të detë për detë apo tërthort ka përfituar. Okay. Dhe këto janë faktet që bëjnë ose krijojnë dyshimin. Tashi, ndërmjet qenit të pasur një dyshim dhe të qenit fajtor ka një hendek jashtëzakonisht të madh që është gjykata. Dhe ty Nardi ka shumë drejt kur thotë që SPAKU ka sot barrën e provës, që përveç se e ngriti dyshimin e arsyeshëm, do shkojë në gjykatë dhe ta provojë që ekziston kjo fajsi. Kjo procedurë SPAKU-t ka një gjë të mirë, von këtu mendoj që nëse ne do të arrijmë të provojmë faktin që edhe në rastin e vendimit kolegjiale mund të ekzistojë përgjegjësia penale, do të ishte një nga rritjet më të mëdha të drejtësisë penale. Por që do të merrte pas, do të them. Tani një gjë, jo, që do të merrte pas të gjitha Nardi, të gjithë kryeministrat. Ka një detaj këtu. Në ato që sapo thete, pika e dytë, që thete më tani, ndodhi ligj, u bë ligji dhe pastaj filloi procedura. Por nuk do ndodhte ajo që ndodhi me kompleksin Partizani, pra tjetërsimi, se ligji thotë shprehimisht, mund të kanë të drejtën e parablerjes personat të cilët janë ishpronar të pronës në... Pra, Zoti Maltezi, apo të gjithë ishpronar, familia Begeja, dhe të gjithë ata që kanë qenë ishpronar të asaj zone, kishin, si bazë atij ligjit, kishin të drejtën e parablerjes, po jo të tjetërsimit të pronës. Tjetërsimi i pronës vinte me vendim të Këshillit Bashkiak. Pyetja retorike është, se nuk dua unë të merrem shumë me këtë histori, pse ndodhi tjetërsimi? Pse kompleksi Partizani nuk ngeli klub sportiv, po u bën pallate. Se ishim bashk. Edhe atëherë. E sa e ke fiksuar këtë histori. Faktet e provojnë. Po ty më thua që e kam gabim, unë nuk kam problem ta pranoj. Tek teza që sa po theti që të provosh fajsin në lidhje me këtë akt, me këtë akt, me këtë VKM, domethënë i pari që do donte që të mos ndodhte do ishte zoti Rama. Domethënë, le të themi avokati më i madh i zotit Berisha në këtë gjyq, në këtë proces gjyqësor, binduni me fakte, është zoti Rama. Zoti Rama. Mirë, unë dua të mbetem një pak edhe tek çështja në aspektin ligjor, pra që ti shtërojmë të gjitha këto pyetje. Zoti Berisha është caktuar masa arrestit shtëpiak që në dhjetor të vitit kaluar nga gjykata. Po, që në 30 dhjetor. Po, që në 30 dhjetor. Avokatëve të ti, ju lindet drejta që të kërkojnë ndryshim të masës së drejtë me këtë akuzë? Jo. Tani, proceduralisht do duhet që çështja të shkojë